Kjo që ndodh nuk ndodh për shkak të Zotit, nuk ndodh për shkak të harbimit dhe çmendimit të lumenjve. Shqipëria nuk qeveriset. Sepse nuk ka në këtë vend një qeveri të shqiptarëve. Ka vetëm një qet të kusarëve. Por së bashku do ta përballojmë edhe këtë pabesit madhë natyrës. Kjo që ndodh, nuk ndodh për shkak të Zotit, nuk ndodh për shkak të harbimit dhe çmendimit të lumenjve. Shqipëria nuk qeveriset. Sepse nuk ka në këtë vend një qeveri të shqiptarëve. Ka vetëm një qet të kusarëve. Por së bashku do ta përballojmë edhe këtë pabesit madhë natyrës.